Dinxhat jeta, të nderuar të shikus, kudo po na shihni në televizion apo në telefon, është emisioni radhës i sot që janë. Tani do të në këtë vazhdim edhe tendencën time me sjellje njerëz profesionist të vlerës, të karrierës, të përvojës, dhe diskutojmë për tema sociale, po vazhdan. Ju falënderit të gjithëve që e vlerësoni dhe keni shkruar, do thotë, mbase emisioni nuk po mund ta realizojmë gjallë apo live si po i thonë në gjuhën e ri. Sot në emision diskutojmë me tre gra profesioniste, tre gra me përvojë, dhe besoj që mjaftueshëm kemi kohë për të diskutuar për temën e grave familjare në karrierë dhe sfidat që hasim apo që kanë sot. Pasi jam vetëm në studio dhe do të mundohem që të balansoj nëse diçka vrej, po e them me humor, për të mbrojë do të thotë edhe qëndrimet e burrave. Në studio sot kanë ardhur, po filloj prej Linda Baleta, profesioniste, edhe mjaftueshme përvojë profesionale, do thotë, edhe në fushën time, edhe të grave ndërmarrëse edhe nga ato aktivitet, pastaj do të jap mundësinë ju mu prezantu vet. Arta Istrefi, po ashtu edhe Hulumtuse dhe Besa Ismaili, e njohim të të edhe nga aktivitetet tjera, po edhe si profesor universitar, po ashtu. Nëse ju prezentohoni më mirë, thot, ajo na orientan edhe neve që pse ju keni të drejt të falni për gruan në karierë, gruan familjar në karierë dhe sfidat e kohës, pastaj kam edhe në disa pyetje për të bërë. Po filloj me ju, Linda. Faleminderit fëmijë. Atëherë, unë jam e profesion gazetare, kështu e kam njësur karrierën time, por kam bi 24 vite që punoj në fushën e projekteve me organizata ndërkomtare, kryesisht në fushën e komunikimit strategjik, avokimit dhe fuqizimit të gruas. Arta? Faleminderit. Eksperienca ime është pak ma e lërmishme se so e Lindës, mirë po edhe për mu eksperienca e parë si 16 vjeqare ka qenë në televizion, në Koa Vizion, dhe tani kam 14 vitet që punoj me bizneset e Kosovës dhe ndërkomtare, jam kryesuese bordit Universitetit Kadri Zeka në Gjilan, si dhe në përfundim të doktoratës ku fush kryesore pra e kam edhe studimin e grave ndërmarrëse nga perspektiva e marketingut si përmarrës. Ndjet Besa, më duket ma shumë njohin publiku si aktiviste. Si aktiviste. Si aktiviste. Sepse kështu zënë më letë rëfimi publik në hapsirën publike, por sigurisht gjithë ne kemi profesionet tona të dashura që i kemi ndërtu, në cilat jemi investu. Sektori im është në Simbënz një, unë jam në arsim prej që mbaj me në vetën, edhe atëherë kër i kisha studime pa përfunduara, kishim mundësi të kyqemi në Simbënz një, është sektor që e kam shumë për zemër, por natyrisht, me qënë se isha të gjuhët dhe të letërsia, më ka dhe në gjithmonë mundësi të merëm edhe me përkëthime, pase kur jetë e letërsia, je pak të filozofia, pak të politika, për kështu, ideja është që gjitha ato gra të jenë në sektoret cilën e gjenë vetën, janë të lumtura, por edhe që amësojnë pak edhe të tjerave të jenë aty ku ato të tjera duan, jo ne ku para pëlqejmë për to, dhe kjo ka qenë angazhimi e më letëm edhe qytetarë edhe sot politikë. Faleminderit. Tani, kur flasim emisioni tash socian që ka amrin, kur flasim për shoqërinë kosovare që ne konsiderojmë që ende jemi në vazhdim të modernizim në kuptan sot edhe ngritje, edukim, dhe zhvillimin e industrisë, zhvillimin e ekonomisë, duke përcjell rrjedhat globale, ajo që na imponohet edhe për jashtë, lëvizjeve tona, integrimit në tendencë, në mes të shoqërisë tradicionale dhe fillimit në fakt të ndërtimit të karrierës së gruas dhe sfidave të kohës, çka mendoni, cilat janë situatat momentale, ku jemi, sepse unë mendoj që ka një farë disbalansin të një pjesët të madhe të grave në Kosovë që o nuk kanë tendencë, o nuk janë të përgatitura profesionalisht, dhe një pjesët të madhe të grave dhe tani një periudhe që po vjenë, që statistikat për të regojnë që përqindja shumë lartë e vajzave në studimet superiore se sa e meshkujve, apo e djemë vetëri. Dhe këto,
ku jemi momentalisht dhe si po e përballojmë këtë modernizëm dhe tendencës e grave në karrierë, në mes të familjes dhe karrierës. Si të ka linda për të gjë. Po, të flasë për veten apo për gratë të cilat i takoj gjatë punës? Po, mund është pasi po e përmendi familjen tradicionale, mund të nga të regosh diçka për gjendjen, pastaj orta nga thot nga hulumtimi, sepse mendoj që ka thirje edhe më profesionale për shkak të hulumtimi dhe temës e doktoraturës që ka në këtë drejtem. Atëherë nga puna që bëju në teren, me gratë, rastis që takoj gratë të gjitha niveleve të shkollimit, të fazës së karrierës në jetën e tyre, janë të papunësuara në kërkim të punës apo me një përvojë të gjatë. Me pak fjalë mund të them që ka një ndryshim të jashtëzakonshëm në shoqëri. Gratë kanë avancuar në shoqërinë në Kosovë shumë që nga viti 2000 prej nga unë jam këtu edhe që punoj. Kemi ende shumë rrugë për të bërë të gjitha bashkë, nuk merr fund këtu vetëm me një shkollim apo me një punësim, por situata mendoj që po përmirësohet çdo ditë më shumë. Sigurisht kjo shoqërohet me sfidat e veta në aspektin shoqëror, sidomos janë val, janë trazira me të cilat gratë po përballen, gratë edhe burrat bashkërisht. Atëherë është temë e gjerë, edhe mund të ketë perspektiva të shumta. Mendoj që gjithçka fillon nga familja. Dhe ne kemi qenë familje e sistemit pos kemi qenë. Jemi në proces të gjetjes së identitetit nga individual nga secili prej nesh, ku po mundohet ndoshta me u zhvillu në format e veta. Gratë të cilat kanë pasur një model të mirë në familje, rrjedhimisht mundohen dhe shpërthejnë në pozita të larta të cilat vetëm i shohim sot në Kosovë, dhe ato të cilat nuk e kanë pasur mundësinë e tillë janë duke shkuar pak më ngadalë, nëse mund të quaj këtë diskrepancën që e përmendet edhe ju. Shkollimi është në avancime në rritje, pra edhe për burrat edhe për gratë, dhe kjo është pozitive, mirë po si themeluese e grave ndërmarrëse të Kosovës si komunitet, ka ndaj dy grupe të grave, gratë të cilat kanë mendësi fikse dhe ato që kanë mendësi të zhvillimit. Me gratë të cilat kanë mendësi të zhvillimit të shumë më e lehtë punohet. Pra ato janë si plastelina që mund të në momentin që shohin një mundësi për të zhvilluar, do ta marrin këtë mundësi dhe do të shpërthejnë pozitivisht, dhe ato të cilat kanë një mendje fikse zgjedhin kryesisht formën e viktimizimit ose çësjeve tjera të cilat fatkeqësisht nuk arrin të zhvillohen atë sa kanë potencial dhe mundësi, dhe këtë e bojnë duke ja caktu vetës limitet, jo domosdoshmërisht të tjerët, qoftë nga presioni rrethit apo edhe nga vetë karakteri individuali i personave. Kam takuar gra, si që përmendi edhe Linda më herët, në për format ndryshme trajnimeve që kam pas bashkëpunim, por edhe si ndërmarse, shpesher kam dëgju gratë të cilat thonë se nëse shes produktet e mija nga një komunë jashtë Prishtinës në Prishtinë, për mua është sikur të shes në Paris. Mm-hmm. Dhe ne jemi një vend i vogël që të bëhet një limitim i tillë. Dhe po ashtu duke pas hulumtimin shkencor të cilin e kam bërë si pjesë të doktoratës në impaktin e kulturës të gratë të ndërmarse, kam pa dallime drastike në mes të zonave rurale dhe urbane, në mes të moshave, të gjeneratave 20 dhe 40. Kanë bot kuptime të ndryshme sa i përket karrierës dhe avancimit të gruas, ku një grua 40 plus që jeton në një zonë rurale nuk e sheh të thjesht apo të mundshme mësimin e teknologjisë që të avancohet më tutje, dhe atë e konsideron sikur diçka që fëmijët e tyre duhet ta mësojnë, por jo ajo, sepse tani më është shumë vonë për të. Ndërsa në Prishtinë dallon kjo shumë dhe një grua 40 vjeçare nuk e konsideron veten të moshuar për të mësuar gjëra të reja, pavarësisht a është teknologjia apo diçka e tillë. Dhe këtu pra kemi të bëjmë prapse prap me mentalitetin se si e shohin të ardhmen apo... Për gratë në karierë dhe sfidat në mes të zgjidhjes në mes karierës dhe familjes, ne i kemi dy grafikon që ke sjell, i diskutojmë tash. Besa, do shta, kjo hyrja, një farë përgjësimi kështu nga përvoja që ke... Si e shek këtë farë rjedhën tonë të grave në karierë, gratë familjare në karierë dhe sfidat, ku
ku ishe? Pasi ke qenë edhe pjesë legislative, zdi... Pak, po, për s'ka, s'kali, ati si është puna. Unë mendoj që vetë tema e përzjedhur edhe panelistët të regojnë që këtu ka me gjithate të bëjmë me një stereotip. E quajtë më si qëjtëm të tjilë, sepse ju shpesh s'pakon, më së mas njëherë nuk këto hëmbura të flasin për balance, të baraspeshojnë punën, karierën, familjen, si pia dalin, apo cilat janë teknikat, përftohen gratë. Nuk ka gjithë keqe, kjo është një gjithë shumë e mirë për të diskutuar dhe në vjen mirë që na japët një platform tjilë për gratë tjera për të parë. Por qështja që shpesh e balafaqoj unë edhe të tjerët gra, mendoj, është pyetja si a delë. Si a delë, sepse presionit është tja dalim si tja dalim, do thotë të mbjetojmë disi, apo cila është esenca e kërkimit të karierës, apo zhvillimit të vetë vetës, nëse nuk është lumturia në ratë të parë personale, pasaj është mirëqenia familjare dhe shëshrisë dhe tutje. Dhe kritaj presioni që ndodhë, mendoj është kjo të balansat, apo bara spëshuham, më spolojmë kesh një në nënë, e përna marë asimetri një anën tjetër, për unë nuk konsideroj që kjo diskutim është në kohën e duhur në këtë mënyrë. Njerëzit të ndërtojnë karjerat të ndryshme, një anvise e mirë, e cila nuk ka zhvilluar asë një aktivitet e temi jashtë anvisërisë së saj ekonomike, jashtë të pisë së saj, mund tjetë një grua me karjerë shumë të mirë. Në nuk e spjegum qëka është karjera, në fakt fillem, po kje drejtëse... Në fakt, edhe pse jemi pas lufte në Kosovë, në fakt gjithë gjingjiret ekonomikë, dalin nga disa gratë të cilat kanë fillu karjerë për mbjetis familjare. Unë i di disa, më në tash më zbje që po bëjë reklam këtu, por që gratë të cilat kanë fillu të gatuaj në shtëpi dhe sëtë janë brende në Kosovë dhe ato që qepin, dhe ato që bëjnë ushqimet e tjera, të tjera. Kret ideja unë mendoj është që ne duhet hapur shëqërin edhe në ratë të parë, jo vetë mundësit materiale, por këto mundësit mendore për cilat folët të dhe ju edhe intelektuale, që gratë munden, si shdo njeri tjetër, edhe duhet të munden, por ne qëfar duhet të bëjmë, është të ofrojmë kushte. Pastaj, përzjedhja, apo shfrytëzimi, apo transformimi atyre kushteve dhe mundësive, gjithsesi është pjesë edhe e aftësive të individit edhe kreativitetit të vetë, por se presioni të paraspëshojmë nuk të duhet të ishtë aty, presioni i zgjedhjes, nuk dhe duhet të ishte aty asë njëherë. Për shumë, shpesh, unë kam kolege dhe kam shoqet shumë të mirat të cilat thonë, nuk mund të filloj të kryoj familje, sepse kam për ta bërë karierën. Dhe kjo shumë e dhimshme, sepse në fund, ke një numër shumë të madhë të grave të cilat diçka unë betet mangu në jetë. Dhe nuk dhe duhet të ishte ashtu. Dhe duhet që ishte gjitha mundësi të shkojnë në atë mënyrë që të bëhen shumë punë një kosisht. Si kur që bëjnë në këtë rast edhe burat, nuk thamë se gjithdo gjë shkëllqena edhe andej, por se kur vje punat e gratë, si dhe mësë në Kosovë, gjithmonë ka një pazar. Një pazar me shëshrim, me konstrukcionet, me konvencionet, me mundësit financiare, edhe ose familja, ose karjera, dhe ndo njëherë kur ishojmë se ato të dyja përshkojnë edhe bashmir, atë themi, ufa, mrekullia, po kjo nuk do duhet të ishte mrekulli, do duhet të ishte gjëja më normale e mëshme, por ndoshta dhe t'i këthejemi që asaj pyjtës dhe qka është karjerë. Po, përrisht, leja tash, dhe të karjerë po e spjegojmë në këto mundësin time. Karjerë nuk nënkuptan pozitë. Ja. Karjerë nuk nënkuptan titulli të cilin ke marrë. Karjerë është një përvoj profesionale dhe rezultat që mendoj që kemi arritur. Nga jo e arritur e mirë dhe pozitive që kemi. Dhe të karjerë mund të jetë një nonë e nënë fëmive, një karierë jashtë zakonshme, sepse karitë të do të dhe i ka eduku nënë fëmi, po themi. Karierë është një mjeshtër i mirë, një marangoz, që është profesionist dhe ka punu për 20 vite dhe a i zhvillon një produkt jashtë zakonshme. Dhe jo, domës dëshmërisht, pozita e ti udhëhecën në një nërmarin, një subjekt, një biznesëse. Në basen në Kosovë, karierë do të në titull, nën kuptan vetëm titulli, dhe kjo bendoj që për një pjesë të madhe të njerëzve mos ta keshkuptojnë karierën
dhe mos të diskriminohen, sepse karriere mirë është edhe një çoban që i ka 300 dele dhe 500 lap tjera dhe kjo është karriere që ndërdo. Unë kujtoj që kështë kuptimi ndodh me famën, sepse karriera dhe fama nuk janë të lidhura gjithmonë. Sepse në Kosovë, zia përmenda, në Kosovë kemi edhe deputet me vendin e parë të punës, që ka fillu si deputet, ka edhe raste kur ka fillu o si minister, vend në partë të ti të punës, për nuk do të që ka karierë. Karierë është do të rezultate, ajo do të arritur pozitive që kemi. Am lejo të zëtë orientohemi të tema, sepse edhe Arta më ka propozu një liber shumë interesant nga Claudia Goldin. Më lejo vetëm një recensian të aledzoj edhe orientohemi edhe bisedin të edhe për ata që në ndjekin. Një shekull më parë ishte ditur që një grua me një diplomë universitetit duhet të zgjidhte mes karierës dhe familjes. Sot ka më shumë femra të diplomuara se kur më parë dhe më shumë femra duan një karrierë dhe familje, megjithatë sfidat vazhdojnë në punë dhe në shtëpi. E kam gruan sot kështu të angazhuar në shtëpi dhe në punë, prandaj jam në rrjedha. Sot po bën hulumtime se si brezat e grave janë përgjigjur problemit të balancimit të karrierës dhe familjes, ndërsa shekulli 20 përjetoi një ndryshim të madh në barazinë gjinore. Duke zbuluar pse barazia vërtet për çiftet me karrierë të dyfisht mbetet në mënyrë frustruese dhe e paarritshme shpesh, duke u mbështetur në dekada në hulumtimin e saj inovator, autorja pra Claudia Goldin ofron një vështrim të freskët të thelluar në përvojat e ndryshme të grave, të arsimuara në kolegj nga vitet 1900 deri më sot. Ajo tregon se sa shumë profesione janë të pangopura duke vazhduar në mënyrë disproporcionale me shumë, më shumë të për orarët e zgjatura, orarët e gjata dhe punën e fundjavës, dhe si kjo i përjetësën pa barazit me disgrave dhe burave. Do të fletë për angazhimin shtesë që kanë gratë në mes të angazhimit në punë dhe angazhimit në shtëpi. Do të ligjet kundër diskriminimit dhe menaxherët të pa anshëm me gjithse të vlefshëm nuk mjaftojmë. Karriera dhe familia shpjegon pse ne duhet të bëjmë ndryshime thelbësore në mënyrën se si punojmë dhe si e vlerësojmë kujdesin nëse duam të arrijmë do njëherë barazin gjinore dhe barazin në qift. Në regullë, one, emisioni ka më tëmë të këtë tendenzë, sepse e përmenda, shushin tradicionale, ndarjen e punve, gratë do të që zhvidojnë karierë në Kosovë, në rjedhën tonë, tani ku jemi, thotë këtu, në këtë tranzicion tonë, dhe mirë kuptimin, dhe angazhimin e burrave po ashtu. A ilustre regjin të nëjep një grafikon Arta që ka propozu të... Kësi që shirë një pra nuk është hulumtimi imi, është i publikuar në Universitetin e Harvardit, janë 5 etapa të zhvillimit të grave nga vitin 1878 deri më sot, ku gratë në përë, si që shini pra në periuda të ndryshme kohore, është dashur të zgjedhin, fillimisht ka qenë pra familja, pastaj karriera, më pas ka qenë puna, pastaj karriera, periuda e tretë është familja, pastaj karriera, e katërt është karriera, pastaj familja, dhe tani jemi në periudën kur kemi karrierën dhe familjen paralelisht. Dhe kjo nuk mund të deshifrohet se është e para apo e dyta, por që gratë mund të bëjnë pra të dyat paralelisht. Dhe pikrisht të kjo fazë diskutohet shumë pjesa e balancës që përmendim më herët, si temë që është duke u diskutuar shumë, për shkak se për shembull në Japoni, në momentin që është dhënë drejta që gratë të jenë në pozita udhëhecëse në borde dhe që ka pas një avancim të jashtëzakonshëm gratë në Japoni, numri i martesave ka ra për 40%. Për shkak se thjesht gratë e kanë pasur të pamundur ose edhe të panevojshme martesën, duke zgjedhur karrierën. Dhe gjithmonë është kjo sfida se si të mundsohen të bëjnë të dyat, duke mos e cilësuar këtë si mrekulli për që tjetë një normalitet që gratë e bëjnë. Dhe Claudia Goldin me një eksperiencë 50 vjeqare, ndër gratë e rola në botë që ka marrë çmim Nobel si ekonomiste, ka bërë një hulumtim të thellë sa i përket kësaj teme, duke i treguar gjithashtu edhe mangësitë e statistikave, sepse po ashtu temë shumë e gjatë delikate dhe e thelluar globalisht, është çështja e pagesës së grave, e cila gjithmonë është më e ulët se sa e burrave, statistikisht dhe globalisht. Hendeku. Gjithashtu hendeku, pra edhe në Kosovë gjithashtu gratë paguhen më pak se sa burrat. Mirë, po çka ndodh në
praktik të këtyre statistikave është se shpeshherë nuk bëhet krahasimi i duhur. Pra merret si mesatare dhe dihet që burrat ende mbajnë pozita më të larta se sa grat, në mesatare nëse marrim globalisht, dhe në pozitat që paguhen më shumë. Pra ende ne kemi vetëm 2% të grave globalisht që janë investitore të VC funds, krahasuar me burrat. Dhe nëse merret për bazë një mesatare, gjithsesi që burrat do dalin që të jenë më të paguar se sa grat. Apo edhe në profesione, kemi më pak gra CEO atë drejtoresha të korporatave të ndryshme se sa burrat. Kështu që këtu është edhe një, ndoshta me quajt në aspektin statistikor, një gabim, një defekt i vogël që mund të themi prej hulumtimeve që janë bërë më herët dhe që nuk është bërë ajo që mund tjetë pra sa paguhet një mjek pediatër burr dhe një mjek pediatër grua. Kur këtë analizë të bëjmë, atëherë mund të themi se gratë paguhen më pak për punën e njëjtë që bëjnë si kur burrat. Por me këto statistika, gjithsesi është e rëndësishme të cekët kjo pjesë, ku thjesht të dihet që gratë kanë nevojë shumë më tepër për fuqizim, kanë nevojë që ato të dinë të negociojnë për pagën e tyre, por që jo domosdoshmërisht janë të diskriminuara në baza gjinore. Pra kjo është e rëndësishme të përmendet. Ndërsa asaj përket pikës të karjera dhe familja, unë personalisht kam dy fëmijë dhe kam puna momentalisht që jam e angazhuar në pozita udhëhece, nuk është se kam një orar fiks, është një fleksibiliteti të mundëson që të jesh afër familjes, po edhe afër punës, e kam temë të doktoratës që do të shohim për pak pjesën e balansit të jetës dhe familjes. Mendoj që fjala 50-50 është diçka që nuk duhet përmendet, sepse jeta asnjëherë nuk është 50-50. Ka momente që 100% e kam fokusin fëmijët dhe familja ime, dhe ka momente që kam ndoshta vetëm 10% sepse puna ime kërkohet ashtu që duhet të angazhohem. Dhe në momentin, dhe këtu pra, kur ti si grua e ke të domosdoshme të jesh ndoshta 100% apo 90% të kohës tënde në punë dhe dikush tjetër të kujdeset për fëmijët, vjen edhe tema e kësaj diskriminimit apo çështjeve sepse për meshkuj kjo nuk është as temë. Do të thonë nëse smuhet fëmijë ose diçka, nuk është se në 15 vite të eksperiencës time asnjëherë nuk më ka ndodhur që një burr më thonë që nuk më i marr takim se kam djalin ose vajzën smut. Ndërsa për gram ka ndodhur qindra herë, sepse barrën e marrin vet grat. Pavarësisht që në rastin tim kam vjerën e cila kujdeset për fëmijët, mendoj se gratë të cilat duan me të vërtetë të bëjnë zgjedhje që të punojnë puna ku kërkohet dedikim, përgjithësi, angazhim, gjindet në format se si të kujdeset pjesa e familjes. Asnjëherë duke mos nënçmuar rrethin, por gjithmonë duke kërkuar që në këto momente mu më duhet të jem këtu në këtë punë dhe pastaj të bëhet një zgjidhje për pjesën e familjes se kush mund të kujdeset në ato momente. Mendoj që edhe tash së fundi gazeta The Economist ka dhënë një sqarim që në Evropë ka deri në 20% rënje të karrierës për gratë pasi që të lindin bebet, sepse periudha e pas lindjes konsiderohet periudha e shkëputjes së grave, e cila pastaj gjithmonë mbetet 2, 3 ose 4 vite mrapa krahasuar me burrat sa i përket pjesës së karrierës. Faleminderit. Në këtë ndjeshmërinë tonë tradicionale të shqiptar, angazhimi i grave në karrierë e ka impaktin e vet zot në natalitet. Sepse këtu do të kemi të bëjmë do të me zgjedhjen e grave sot dhe të drejtën ajo të drejtën nëse që diskutuam më herët derisa pinim kafe e drejta e lirisë, e drejta e zgjedhjes. Pasi në Kosovë ka shenja sot që nuk janë zyrtare, po ato që kam hasë, sot që ka rënje të natalitetit për me mbajt popullsinë e njëjtë në Kosovë, sot duhet mesatarja e lindshmërisë të jetë 3.1, ndërsa ne jemi në 2.7. Por rezultatet tani do t'rregojnë shpejt për regjistrimin. Nga përvoja, ke përvojt mjaftushme të lëvijës gjithandej teritorit Kosovës. Dhe si e shenë në Kosovë ti këtë gradë dhe të që vendosë në bëjnë karjerë në mes të lirisë së zgjedhjes dhe shoqërisë tonë tradicionale? Unë mendoj që gradë duhet të bëjnë qëfar të duan ato. Si sa i përket zgjedhjeve
të jetës tyre personale, ashtu edhe profesionale. Nëse duan të bëjnë 5,000 apo 10, ose nëse duan të përkushtojnë karrierës edhe jo asaj familjes që ne po flasim tani, burr, grua dhe fëmijë, është krejtësisht zgjedhja e tyre. Do t'i kthehem pak këtij grafiku që e keni shfaqur, është shumë interesante, të dhënat edhe progresioni kohor, familja, karriera, familja edhe karriera, apo njëra dhe tjetra. Këto janë zakonisht dhëna që na vinë nga bota perëndimore dhe ne po fokusohemi shumë tani te këto dhëna që vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Besoj që studimi është bërë atje. Po. Është një kontekst më ndryshëm, perëndimor. Është një kontekst më ndryshëm, edhe kohor, edhe social, edhe ekonomik. Nuk e di a ka të dhëna apo studime të ngjashme për gratë dhe karrierën në kontekstin ton, në hapësirën ton shqipfolse. Do të ishte interesant ndoshta të bënim një krahasim se kjo do na tregonte pak edhe për dëshirat e grave, por edhe për kushtet brenda të cilave ato munden ta zhvillojnë karrierën ose familjen, apo karrierën edhe familjen. Sa i përket balancës, jetë edhe punë, unë jam më e prirur viteve të fundit, mendoj më shumë për një term tjetër, që është integrimi jetë-punë. Sepse vetë kur themi balanca mes punës apo, apo jetës personale, është një farë gjuhe përjashtuese apo ndarëse. Ndërsa nëse themi integrimi i jetës personale dhe jetës profesionale, nën kupton që njëra dhe tjetra janë zgjatim i njëra tjetrës, nuk e përjashtojnë. Unë do doja të arrija atë gjendjen robotike që kur si profesioniste vi në zyrë, i lë jashtë derë zyrës të gjitha problemet apo çështjet e mia personale. Dhe po ashtu kur shkoj në shtëpi, ti lë jashtë derës shtëpis të gjitha sfidat që unë i sjell me veten nga puna. Flas për veten time, po besoj flas dhe për shumicën e njerëzve që kjo është e pamundur. Sepse njëra pa tjetërën nuk bën kur ti je e angazhuar si grua apo dhe si burë, qoftë në punë, qoftë në familje. Kështu që mendoj koncepti i integrimit jetë-punë, ndoshta do të na kishte ndihmuar më shumë për të krijuar një shoqëri ku njerëzit përkrahen. Unë nuk jam e njëjta profesioniste, si e kam nisur karrierën time në moshën 20 vjeçare, nuk kam qenë e njëjta në moshën 30 vjeçare, kur i kisha fëmijët e vegjël, dhe nuk kam e njëjta tani në moshën 45 vjeçare plus, kur fëmijët e mi janë të rritur dhe unë shumë gjëra i kam vënë në vi. Pra unë tani mund të funksionoj shumë mirë në vendin e punës, por kur isha me fëmijët vegjël kam pasur nevojë për përkraje. Kam pasur nevojë për mirë kuptim nga kolegët, nga menaxhmenti, sepse sfidat e jetës janë të tilla. Po ashtu mendoj që është disi e padrejtë kur ne flasim puna, familja dhe nuk kuptojmë vetëm gratë të cilat kanë një burrë dhe fëmijë. Ka edhe gratë të cilat kanë vetëm fëmijë dhe nuk janë të martuara. Çështje e tyre. Ka edhe gra apo burra që nuk martohen kurrë, kjo nuk do të thotë që ata nuk kanë familje dhe nuk duhet konsiderohen si të tillë që kanë familje në vendin e punës. Unë mendoj që ndihmon më shumë në emancipimin tonë si shoqëri, në fuqizimin e secilit, qoftë në rrafshin individual apo ekonomik, kur i pranojmë njerëzit me rrethanat e tyre unike edhe specifike të jetës. Faleminderit. Desa? Po, ndoshta vetëm të ndërhyj edhe të një hapësirë këtu, sepse e kam përshtypjen që po flasim për përzgjedhjet individuale, që është krejt legjitime kjo gjë. Por unë mendoj që zgjedhjet tona ndikohen nga të tjerët më shumë se ne, e në këtë rast po flas për autoritetin që i bie shteti dhe institucioni. Sepse historikisht, nëse ju ma përkujtohet kur përmendet përvojën amerikane, për shembull, këtu është një 100 vjeçar dhe i kemi një dy lufta në mes, dhe sigurisht që orientimi shëqëror i shteteve në një kohë ka qenë të familja dhe të riprodhimi sa maj madhë për ushtri dhe për luft, dhe pasaj ka ardhë periudat e pas luftës kur është dashur industrializim dhe pasaj zvoglohen familjet, kyqen edhe grot në prodhem. Dhe thëtë, jo gjithmonë gruaja e ka pasur të drejten e zgjedhjes në atë vorbulen cilin e kam përcaktuar të tjerët për të pësi prioritete shëshroren më stem globale në atë kohë. Dhe thëtë edhe në kohën, në kontekstin e Kosovës, familjet e mdha,
Me njëherë pas luftës së dytë botërore, kemi pasur kryesisht në zonat rurale, më pak të integruara, siç po përmendë edhe ju, dhe në zonat të shtetit familjet fillojnë edhe zvoglohen për shkak të kyçjes edhe një procesi emancipus i kohës për cilin unë kam bërë studimet e mia dhe kam rritjet e mia, anash për kësaj, po aja që ka du të them që edhe së dhe kësaj dite, ndonë se ajo periudhe e komunizmit në Kosovë ka shkuar, ne nuk mund të sillemi si kur çdo gjë që bëjmë varet prej nesh edhe është nga zgjedhja jonë. Sepse edhe aty ne kemi një negocim shumë të madhë të asaj se cilat janë mundësi tona, cilat është në pështetja jonë, cilat është orientimi shtetërori Kosovës në këtë rast për gratë. A i duan gratë me dëvërtej që ato të zhvillohen dhe të kyqen në jetën publike, apo kemi ndonjë prioritetet për familjen. Nuk mund ta kemi gojën plot në anën tjetër për një mërqenje familjare, për familjen si institucioni shejt i Kosovës, por aty të mos kemi asnjë investim real, e që nuk e kemi, kujtoj unë, e kam fjallin nga shteti. Dhe në anën tjetër, gratë individualisht sigurisht që korin suksese. Ne kemi të kalu kufit i Kosovës, po mendoj, kemi gra fantastike, gjitha këto, por kjo në fund të sjellë të pyetja, kush i ndihmoj? I ndihmoj shteti i Kosovës, apo ja doli ajo vetë me forcat e saj, me familjen? Dhe mendoj që gjithë tha ne, cilat e jetojnë këtë jetë edhe kalojnë në për këto vorbulla, mendoj se ajo që e kemi të përbashkët është kjo, që të harmonizojnë dëshirat dhe nevojat tona me politikat, me shtetin, me ligjet, me mundësit, por edhe me prishmërit e shëshrisë, që ato jo do mësë dëshmërisht të shkojnë gjithmonë me një farë konflikti permanent, i cili po na vështirëson jetën, edhe një visi gro, po asë shëshria nuk po i merë këmbët. Pra ndaj, mendoj që në këtë pik, qënësore është dialogu. Dialogu i çdo gruaje, edhe i ne, kështu si eksponent në këtë emision, për edhe të shëshrisë, që të flasim hapur për karjerën, për dëshirën, për zhvillimet, për kushtet, për familjet, për fëmijët, dhe kosh atë shumë, po më dojë shtim shumë e gjerën, për gëzoj për këtë tim, por ti mund t'i bësh një milion emisione, temën që e ke gjetur, sepse natyrisht që nana ime ka punuar, gjyshja ime gjithashtu ka qenë grua që ka fitu bukën e vetë, ka punu, ka qenë me rogë, do më thonë jam gjenerata e tretë. Dhe kur i krasoj jetën time dhe të nanës time dhe gjyshës time, shëhdalime të më dha. Por edhe unë për vetën time them se nuk jam nana një që kam qenë para 10 vite. Edhe asë dhe duhet isha, asë si profesioniste, sepse një karierë, si me thonë, evullosur, do t'ishte sigur 3 fëmijët e mi të thonë, ne kemi një nënë të mrekullueshme. E tash, unë të them, cila është nëna mrekullueshme? Ajo që sëherë ata kthehen në shtëpi, i gjenë gjitha përgjigje dhe pyetjet që i kanë ata për jetën e vetë, përfshirë këto dhe pyetjet për detyrat e shtëpisë, pyetjet për jetën e tyre sociale, emocionale. Do thotë, një grua, sot ka më shumë domosdoshmëri, jo vetëm nevojë për qenë e përgatitur dhe për qenë në kohezion me zhvillimet, sepse për ndryshe nuk ka jap, si themin, e hakun as fëmijëve tu, sepse nuk i ke të gjitha përgjigjet. Dhe nëse nuk i ka gruaja në shtëpi, atëherë së paku, cila është alternativa? Se jo çdo grua duhet i ketë, ose sikur që nuk i ka asnjë burr, por a kanë ata fëmijë pastaj edhe një, le të themi, një derë tjetër, një burim tjetër informacioni, një përgjit për krahje. Po, faleminderit, nuk dija, ndërpreva jo? Jo, s'ka gjërë, po është, si që po e thoj, është temë shumë e gjërë, por që po lidhët shumë e shumë. Po e temë e gjërë, me gjithat jemi të pëlluntimit, jemi nga jo në temën e mentalitetit tonë social dhe përballjes tonë, sfidat. Do të ajo që ishte si propozim të emërtojmë misionin, do të gratë familjare në Kosovë, do të në karjera e tyre, familjare, në kuptanë, do të angazhimet përveç punës dhe shtëpisë, dhe sfidat do nga këto që kalojmë në Kosovë. Pasit, na përmendëm që zhvillimi i teknologjisë, industrisë dhe kjo mundësia, mi ka dhenë mundësi tjera të angazhimit për shtëpisë, punët fleksibile, punët me orarë fleksibile e tjera. Një prej para njësa ditve, një mekë për më tregonë që për një lëvizje në Amerikë, apo lëvizje, apo e gravë, që ato me krenari e spjegonin, dhe ta bile quhej si term am-fem, dhe të familje ose
me vetë dëshirë, thotë, mbesin ambise, pavarësisht shkollimit superior, apo përvojës, apo një profesion do të caktuar që kishin, dhe kishin ndërtu edhe një farë doktrinë, thotë, të arsyetimit, të asaj, dhe në vullnetarisht, jemi ambise, kjo na bën mirë, thotë, duam të rrim në CP, dhe këto normalisht, kur ka kushtet mira financiare dhe mirëqenje, është lehtë me zgjedh. Po çka shohim sot me këtë tendencën e grave në karrierë, ka sot gra që nuk kanë nevojë të punojnë, për shkak të mirëqenjes që kanë, dhe insistojnë të punojnë, thot, ka sot përdori edhe një thanje tjetër, s'po më rrihet të shtëpia, apo du me hinë punë dikon, ka sot gra të tjera që përfundojnë shkollim superior dhe nuk dojnë, thot, me qenë të angazhuara në në punë, në orar, ta përjetojnë presionin e kohës, së stresit të punës të tjera. Thot, në këtë përzgjedhje, çka ke vrejt në holën tim? Po, deshta vetëm një pjesë me underlidh, me qese u përcol kështu pjesa historike, Linda përmendi, tha, ka ndo një holën tim që e tregon këtë lëvizjen epokale të zhvillimit të grave, besa përmendi pjesën e gjyshës edhe të nonës. Unë e kujtoj që nona ime në vitet të 70-ta ka qenë vetëmja grua shqiptare në klasë që ka studiu mjekësi në atë kohë, dhe kanë qenë ndër të rrallat që ka punu në spitale. Dhe kjo, të më dhëmë po flasim që unë jam gjenerate, ose motrat janë gjenerate e dytë si mjeke që janë bërë në Kosovë. Pra nda jemi shumë mrapa, sa i përket pjesës së zhvillimit. Mendoj, pra për është mendim personal, nuk gjykoj absolutisht asë një person, po një grua e cila punon, cilë ndo pun, është një model shumë i mirë për fëmijet, përshkak se e ndërton një kulturë të punës që nga fëmiria. Pavarësisht që fëmijeve ndoshta gjithmonë një mungon në momentet e caktuara prindit, qoftë nëna apo babaj, me gjithate është një edukim për fëmijet që të shohin se nëna e tyre punon, dhe se është e angazhuar, dhe se ka obligimet e saj, dhe nuk është aty në çdo kohë kur ata ndoshta e kanë të nevojshme. Sikur se fëmijet që e kanë kohën e vetë që luajnë, kohën e vetë që dalin me shoqëri, duhet ta kuptojnë që edhe nënat e kanë jetën e tyre pashtu private. Dhe unë shpeshherë e shoh nga pika më bazike që historikisht në familjet shqiptare, nëna gjithmonë e ka marrë pjatën më të keqën vetë. Gjithmonë pjesën më të mirën ju ka shërby mysafirve apo fëmijëve, ndërsa për veti e ka lënë një copë më të vogël ose jo më mirë të dekoruar se sa të tjerëve. Dhe kjo është një lloj mungese e respektit ndaj vetë vetën, që shpesher ja bartë edhe të tjerëve. Pra nuk e konsideroj që është një nënë e keqe ose vetjake, pse ajo vendos që ti thot fëmijëve të vet të lutem. Një altruizëm i vartushëm, ma lejo kohën të ushqehem, që është shumë element bazik. Dhe pikrisht e kjo pjesë, besoj që pastaj ndërlidhet edhe pjesa e përzgjedhjes, sa është domosdoshmëri, apo është zgjedhje çështja e punës. Kur një grua është mësuar në vazhdimësi të mbetet e fundit, që të tjerët të jenë në ball, të tjerët të jenë të ushqyer, të tjerët të jenë të mirë pritur e kështu me radhë, është shumë e natyrshme që ajo të mos zgjedhë. Dhe ajo do të zgjedhë vetëm kur është domosdoshmëri, që është çështje ekzistenciale, që duhet të punoj sepse familja është në krizë dhe unë duhet të ndihmoj. Por jo në rastet të zgjedhjes. Prandaj e përmenda prej fillimit të emisionit që mendoj se baza elementare është familja, kur një vajzë e vogël është mësuar ta sheh nënën e saj të punoj dhe familjen që ta fuqizoj në vazhdimësi, ajo nuk do të toleroj në asnjë mënyrë një mashkull e cila do t'ja cënoj këtë drejt, apo një rreth e cila nuk do t'a mundëson të bëj zgjedhjen e saj të duhur. Kështu që për të orë diri të ajo pika se gruaja duhet të zgjedhë atë çfarë dëshiron, duhet fillimisht të ndërtohet një temel, një bazë fort nga familja, e pastaj të përcjellet edhe në pikat të tjera. Edhe në pjesën e studimeve të mia të doktoratës, që kam fokus gratë ndërmarse, një nga pyetjet që është bërë është pjesa e zgjedhjes, pra opportunity entrepreneur që quhet, dhe si pas hulumtimeve ka dalë që kjo ka më pak vlerë në Kosovë krahasuar me rajonin, sepse unë kam vendet e rajonit dhe të Kosovës për hulumtim bazë që kam marë.
Dhe tani do ta shohim nëse veçësht njëri nga... Edhe regjisorja emisionit është... është një vajzë. Shumë mirë. Faleminderit. Për mua ka qenë tema, pra të shohim intencat e grave në Kosovë për të bërë biznes duke marrë për bazë transformimin digital dhe marketingun si për marrë, zëtë pjesa lartë, pra është balansi në mes të punës dhe jetës, ndërso atë pjesa e marketingu si për Mars është ajo që përmenda ma herët opportunity driven apo gratët cilat janë të prirura nga mundësit. Sepse këtu kemi dy kategori në Kosovë, sektorët kryesor janë sektorët me impaktin më të ullët, pra tekstili që nuk ka një impakt shumë të lartë në ekonomi dhe në shoqëri, salonet e undulimit janë dy fushat kryesore të sektorëve sa i përket vendit tonë, dhe rrjedhimisht shohim se kjo është bërë një përzgjedhje edhe e zorit që e diskutum pak më herët, ndoshta gjithmonë ka pas dikush si traditë që të punoj në qepje të shtëpisë dhe kështu ka qenë më e lehtë. Por gjithashtu edhe në aspektin financiar ka qenë më e lehtë të blesh dy pajisje që mund të kushtojnë ndoshta 1000 apo 2000 euro, sesa të shkoj në një biznes që është që kërkohet një kapital më i lartë për të filluar biznesin. Ndërsa në pikën e balansit të jetës dhe të punës, Kosova vendos prioritetin më të lartë krahasuar me Shqiprinë, Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut që janë shtetet që të cilat. Jemi mirë sepse konsiderojmë që ka një peshë të rëndësishme për ne si gro, krahasuar me vendet të tjera. Nuk e di se a është kjo e mirë apo e keqe, sepse është edhe e rëndësishme se si e shohin, ka mundësi, se këtu e diskutum edhe më herët pjesën e hulumtimeve shkencore që mund të jetë thjesht që gratë nuk e konsiderojnë këtë temë shumë të rëndësishme, sepse vetëm se janë të integruara, si që përmendi Linda, sepse fjala integrim në statistika ende nuk është duke u përdorë, pra është term që përdoret puna dhe jeta, dhe në këtë formë, ose janë edhe arsye tjera të cilat për shembull nëse ketë të bëjsh me një sektor të tekstilit që duhet fizikisht të shkosh në fabrik, nuk të mundëson shumë pjesën e fleksibilitetet që të balansosh edhe jetën tjetër. Po me gjitha atë është një rezultat i marur nga 450 bizneset që konsideroj se është një numër i knatëshëm për të dhe një rezultat të tjilë. Polina? Unë erdha sot shumë e përgatitur për të folur pikërisht për këtë temë, si të balancojmë apo si të integrojmë jetën personale dhe jetën profesionale. Këtu jemi. Kështu që i bëra dy hulumtime jo shkencore. Hulumtimin e parë jo shkencore e bëra me djalin tim, që është adoleshent edhe e pyeta, më mirë që ka punuar mami gjithmonë, apo më mirë mos të kisha punuar. Edhe ma dha një përgjigje që mua më dukë shumë e goditur. Tha shumë mirë që ke punuar, sepse po të rije vetëm në shtëpi, të merresh vetëm me ne, e gjithë jeta jote do ishte vetëm shtëpia. Dhe kur ne të rriteshim, të shkojmë për studime, të punojmë, të ndërtojmë jetën tonë, çfarë do të mbetej ty? Por edhe nëse do ishe, tha, vetëm me punën, dhe s'do na kishe ne, çfarë do bëje për të dilja në pension? Po flasë për gjigjen e një adoleshenti. Edhe pastaj shtoj dhe pjesën tjetër, tha, shumë mirë që keni punuar dhe ti dhe babi, se keni krijuar kushte më të mira ekonomike për ne. Në kuadër të punës time profesionale, një nga projektet ku jam e angazhuar, ka të bëjë me fuqizimin socioekonomik të grave të ria të dësuara. Roli im me to është ulëm të bisedoj dhe të profilizoj. A duan apo nuk duan të punojnë? A i kanë apo nuk i kanë kushtet momentale që ato të kyqen në tregun e punës? Sepse jeta është shumë dimensionale dhe jo në çdo moment ne jemi të gatshme të bëhemi pjesë aktive e tregut të punës. Por ato që janë gati, orientohen në karrierë. Edhe këtu e mbështes atë që thot Arta me hulumtimin e saj shkencor, për shembull industria e tekstilit, e shërbimeve të bukurisë, është një nga sektorët më të kërkuar nga gratë ku ato të punojnë, sepse kjo ju jep mundësinë që edhe të fitojnë të ardhurat për familjen, por dhe t'i menaxhojnë më mirë detyrimet e tyre personale që i kanë në familje. Kështu që me këto gra, kur ulemi dhe flasim, i marim në konsiderat të gjithë këta faktor. Shumica po punsohen, ose po hapim bizneset e tyre në sektorin e bukuris, të pasticeris dhe të profesioneve të tjera që konsiderohen si më miqësore për gratë.
Mbase kemi situatat e njëta të gjithë sot koha familjarë që kanë, për shembull, gruaja ime punon me një orar më fleksibil, dhe kjo normalisht është më e lehtë. Konsideroj që edhe industria në Kosovë dhe ajo që bëjnë thot në angazhimet e inovacionit, thot ose shtetin që po përmend Besa, ose legjislacionin, ose legjislativi, thot merr parasysh që ndërtohen edhe ligje, thot që mundsojnë këtë, do thot mbasi jemi të përkushtuar që të mbrojmë familjen, të integrojmë gra dhe të mundsojmë ngritet karrierë, kjo do thot ka mundësi të ndryshme, fillim prej infrastrukturës ligjore, prej inovacionit në ndërmarrësi të sektorit privat edhe shkollimit superior. Nëse mundem ta plotësoj, se më pëlqeu fjala që e përdori Arta në fillim të emisionit, mendësia. Edhe vetë mendësia ime si grua profesioniste ka ndryshuar, sidomos që nga koha e pandemisë. E pash që mundem shumë punë të kryej nga shtëpia. Kështu që ishte momenti kur unë vendosa mos të punoj me orar të plot diku, po të jem e përfshirë në 3 ose 4 ose 5 aktivitete, aqësa më mban fuqia ime, diku 50%, diku 30%, edhe kjo mua më jep mundësi që karrierën time ta zhvilloj ashtu si duhet, po në të njëjtën kohë të plotësoj edhe interesat e mi si individ. Sepse si individ, identiteti im nuk është vetëm puna edhe familja, por unë kam edhe pasione, edhe dëshira, edhe interesat të tjera që janë vetëm të lindës. Edhe kjo loj integrimi që kam bërë mes punës edhe familjes, për momentin mua ma mundëson këto. Falëndirët, shembull i mirë, shembull që reflektojnë, besoj. Besa. Po lexoj edhe unë këtë hulumtimin e fundit nga Universiteti i Harvardit që thotë më nuk është kriter balancet, por është progresi. Thotë progresi në ato fusha në cilat një gruajzi, në këtë rast ne po flasim për karrierën dhe familje. Dhe nëse gjatë ditës të gjitha vlerësimet tua shkojnë që ka një progres, qoftë në njërën pikë ose në tjetërën, do thotë ne jemi në rrugë të mbarë të realizimit në këtë rast dy pash, sepse njëri ju si qendje në rast parë shumë funksionale, nuk mund ta si themi, ta fushësh në kalëp këtë, po këtë, sepse si shta të dhjo është kogja përjashtu se kjo gjë. Por ka ditë kur, si që tha dhe zonja, jemi 10% në shtëpi, edhe ka ditë kur jemi 300% në shtëpi, por ideja është cilë është progresi dhe edhe apo arim aty ku duam të arim, dhe mbi të gjitha a jemi të lumtur në ato që ne i bëjmë. E tash gjithmonë të ndërvarur horizontalisht me njerëz tjerë edhe vertikalisht me shtetin edhe me gjitha, unë mendoj që ne kemi shumë punë për të bërë në Kosovë në kuptim të trajtimit të mendësisë që kemi. Në radhë të pare përmana fillimisht orientimin, po shpresoj që jemi orientuar për ta mbështetur gruan dhe për t'i mbështetur familjen, dua të besoj kështu, por gjithashtu është shumë e rëndësishme të shohim se si po na ecën kjo gjë, sepse këto nuk janë misione, si themi, individuale ku shkëlqen individi. Aty ku shkëlqen individi do shkëlqej edhe shoqëria, dhe nëse ne si shoqëri kemi një marrëveshje që ne duam të shkojmë dikon, kuptim të zhvillimit edhe lumturisë kolektive, atëherë cilë është mbështetja që ne kemi për njëra tjetërën. Në këtë kuptim pasaj vinë shumë intervenimet cilat do dënim të kemi aty, por në bitë gjitha trajtimi, korrigjimi, qëmësime, i shumë mësimeve jo të mira, pastaj marja disa mësimeve të reja dhe të mira, rrujtja dhe disa të vjetrave që janë shumë të mira që edhe unë i qmoj, por që mendoj se kemi shumë për të bërë në kuptimin e problemeve që kemi për gra që tashmë janë në karjerë. Sepse me si cilën që bisedon është kja, për shambull. Nuk ka propasur probleme të jetë briljante në studime. Ti kompletoj ato, të jetë kompetente. Por pastaj blim probleme në brenda institucionit e promovimet, e avancimet, e pagës deficitare, e kohës së lirë, e udhëtimeve jashtëtit, e publikimeve. Kur jemi të ndërmarrësia e pronave që trashëgojmë, po mendoj, ona nuk e di që ka ndonjë grua që i ka lëshu banka kredi 5-6 milion euro, që jep një burri sepse ka prona. Do të kredi unë këto të shumë, është një lëmë shumë i madhë. Këtoj fali, bizë. Vetëm, këtë që Arta përbendi më herët këtë përqindjen e pronësisë të grave në Kosovë. Që është gjithashtë element. Mendoj që ndronin pak më mirë. Po,
Me dy çështje isha ndërlidh sepse përmendi shumë fjalën e mbështetjes. Kemi pak kohë neguvizuar, po. Mbështetja e gruave besoj që është një temë që e kërkon ndoshta një emision në vetë, mirë po shumë shkurt, kam dy fëmijë, me fëmijën e parë kam zgjedh me marr pushimin e Leonis, me fëmijën e dytë nuk e kam zgjedh, pra kam punu paralelisht me fëmijën. Jam gjyku jashtë masës, qoftë edhe pse jam kthy në formë. Pra nuk jam shumë e shëndosh mas lindjes, vetëm nga gratë, asnjëherë nga burrat. Dhe kjo besoj që është shumë e rëndësishme të punohet në mendësi. Askush nuk e dim raportin brenda familjes për asnjë person, sepse nuk jetojmë aty. Dhe në qoftë se një grua po shkëlqen për çfarë do arsye, është e rëndësishme t'i gëzohemi atij shkëlqimi dhe mos paragjykojmë në çdo formë që është një arsye prapa XY çështjes së caktuar. Mm-hmm. Prandaj në këtë fushën e mbështetjes është shumë e rëndësishme të forcohet kjo më tepër. Përmes komunitetit të grave ndërmarrëse e shoh një bashkëpunim të jashtëzakonshëm biznes me biznes, mirë po posaçërisht e pjesa e fëmijëve dhe pjesës së familjes, mendoj që duhet punohet pak më shumë që gratë thjesht ta pranojnë ndryshimin tek gruaja tjetër. Sa i përket pjesës së pronës, globalisht gratë kanë vetëm 15% të pronës, pjesën tjetër e kanë meshkujt, burrat, ndërsa në Kosovë kjo qëndron shumë më mirë. Ndërsa sa i përket pjesës së kredive, Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim ka mbi 10 vite që përmes bankës TEB ofron një mbështetje që të marrë rrezikun për secilën grua ndërmarrëse që dëshiron të marrë kredi. Nuk ka kërkesa për kredi të tilla. Është 19%. Në Kosovë. Në Kosovë. Në botë është 15%. Po. E grave që kanë prona. Po. Mirë po, statistika të regojnë që jo domosdoshmërisht prona ndihmon për të hapur një biznes. Pa dyshim që ka rëndësi që ky numër të jetë më i kënaqshëm dhe më shumë gra të kanë prona të tyre, por thjesht shpeshherë konsiderohet si një problem më i zmadhuar se sa që është praktikisht sa i përket pjesës së bizneseve. Unë e përmenda edhe më herët pjesën e tekstilit edhe eksperienca e lindës tregon që është zgjedhje tyre që të shkojnë në këtë industri. Jo që kanë nevojë për 5 milion, por nuk po kanë se ku me i gjetë. Faleminderit, jemi te fundi vizionerëgjia, po më jap sinjale që jemi te fundi e emisionit. Asnjëherë nuk i kem përmend burrat këtu, do të mos tiem onë ai që nuk dërgoj mesazhe të tjera, megjithatë sonte kemi mbrojtur në farë formë burrat. Nga këtu zërat e fundit do të që kemi vazhdimisht një farë kritike të themi. Po nëse po relaksoj pak bisedën për fund. Nëse thonja e vazhdueshme, ajo thonja e fashme që prapa çdo gruaje të suksesshme, më falni, prapa çdo burri të suksesshëm qëndron një grua e fortë, ka sinonim për këtë edhe për gratë apo jo? Prapa çdo gruaje të suksesshme ekziston një burrë për krah. Unë e kam një mendim ndryshe. Po. Mendoj që partnerin, qoftë burrin apo gruan, duhet ta zgjedhësh atë që të bën versionin më të mirë të vetvetes. Dhe nëse nuk e ke gjetur këtë partner, i bjen që nuk ke qoftë nuk e kërkuar mjaftushëm, apo të ka qenë një fat jo i mirë, por partneri është ai i cili të shtynë në momente kur je më dopt. Vetëm partneri është e anën më të keqe të një personi, prandaj aty është edhe vlerësimi qoftë nga perspektiva e burit, qoftë e gruas, që vlerësoj se është e rëndësishme që të përmirësojmë vetë vetën dhe përmes të tjerëve të arrijet një sukses. Pra puna është individuale, suksesi është i përbashkët. Faleminderit. Këtu jemi te fundi. Linda. Faleminderit shumë për emisionin. Më erdhi shumë mirë që dëgjova statistikat që Kosova është shumë kopsht i lulëzuar për gratë në aspektin e pronave, balancës, jetë, familjen, krahasim me rajonin apo me botën. Ky është një mesazh shumë pozitiv për gratë tona. Edhe më pëlqeu fjala që përdorit ju Besa që duhet jetë progres. Pra karriera është progres i vazhdueshëm. Kur jemi në atë fushë profesionale ku kemi autonominë, ku përgjegjësitë që neve na jepen janë në balancë me atë çka duam të arrijmë, mendojmë që ky është suksesi i një individi. Faleminderit Besa, jemi te fundi. Edhe shpresojmë që vajzat tona pas nesh, aty ku ne kemi lënë të vazhdojnë një pikë më lart, të mos kemi regres, sepse
të kohët moderne për na dëshmojnë që ndonjëherë dimë edhe të hecim nga prapa, dhe Kosova ka disa pika ku ka ngecur, këto vitet e pas pandemis kam frikë, po shpresojmë të mirën. Si shoqëri po hecim në rrugë me plot kurthe, duke nuk është e lehtë, prapa suksesit gjendet një grua e fortë, unë mendoj se prapa çdo suksesit të një grua e gjendet vetja saj, fuqia saj, besimi saj në vetën e saj dhe me këtë pozitivitet. E pastaj për kroja. Sigurisht. Faleminderit shumë. Arta, për fond. Faleminderit shumë. Unë thash, puna është individuale, suksesi është i përbashkët, gjithsesi kemi një ushtrim rrapa se cili prej nesh për atë se so arrim, prandaj e konsideroj që kjo është edhe ajo përmbyllja. Faleminderit shumë për ftesën dhe për emisionin. Faleminderit shumë që keni ardhur. Dhe më herët kam bërë pak kritik thotë që nuk ka shumë gra apo vajza në emision, kështu që uroj t'jeni ju edhe ju me këmë barë, do t'hira, por të kam të tre gra në emision. Dëruar Mitch, faleminderit për vëmendjen, u pafshim shnet, gëzime, bereqet shpe familje tuaja. Kalofshi bukur.